Tërheqjen e 25% të policisë nga Veriu, opozitarët e kanë vlerësuar humbje kohe për Kosovën. Sekretari për marrëdhënie ndërkombëtare i Partisë Demokratike Bernard Nikaj, fase me veprimet e fundit në Veri, qeveria nuk ka bërë asgjë, vetëm se e ka futur Kosovën në sankcione. Kryeministri edhe në këtë fush po humb kohë të ti të qeverisë, po më së shumti po i humb kohë Kosovës dhe qytetarëve të saj, të cilët në këtë moment ku po flasim, vazhdojnë të jenë nën sankcione dhe vazhdojnë të jenë në një situatë në cilën nuk kanë qenë asnjëherë më parë. Armen Zema nga Lidhja Demokratike e Kosovës tha se edhe një herë kryeministri i ra në Gratskën e presidentit serb Aleksandar Vučić. Kjo tërheqje shihet si një lojë e dytë e Kurtit në raport me dështimin e tij në procesin e dialogut dhe rënjes së tij në Gratskën e Aleksandar Vučićit. Asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Nikaj e Zemaj këto deklarime i bën ndaras në konferenca për media, ku PDK e LDK kanë denoncuar shkeljen e 7 kushtetuese të qeveris Kurti, me që rast është shpallur anti-kushtetues ligji për zyrtar publik. Këto dy subjekte e kishin dërguar në kushtetuese për vlerësim këtë ligj, fanë se kjo qeveri në vazhdimësi shkel ligjit dhe kushtetutën e Republikës e Kosovës. E karakterizuar me skandale, afera korruptive, kopjet e institucioneve dhe stagnim e degradim të politikës së brendshme dhe asoj të jashtme. Shkel mbi parimet, shkel mbi të drejtat e njerëzit, shkel mbi mediat e pavarura, shkel mbi gjithçka që është demokratike, shkel mbi shtetin vetëm për pushtetin. Ndërsa avokati i PDK-s Faton Fetau tha se ka prova të bëllshme se sfidimi sistemit kushtetues është veprimtaria më e suksesshme e pushtetit Albin Kurtit, derisa deputeti i LDK-s Shkëm Manaj në mënyrë simbolike i ia dha kartonin e kuq kësaj qeverie, siç e quajti antikushtetuese.